Heqja e vetës bulgare ndaj Maqedonisë së Veriut nuk varet nga Sofia, por vetëm nga Shkupi. Kështu thot presidenti Bulgarisë Rumen Radev, i cili është kandidat për një tjetër mandat në zgjedhje që po mbahen sot në Bulgari. Radev theksoi se Maqedonia e Veriut duhet të ndërmarrë marrëveprime për të dëshmuar se është e gatshme për fqinjësi të mirë. Fillimi i bisedimeve nuk do të varet nga qeveria e re e arshme e as nga parlamenti i ri, por do të varet nga vetë Maqedonia e Veriut, e cila duhet të ndërmarrë masa adekuate. Jam i bindur se vetëm me dialog të hapur me Sofjes dhe Shkupit do të ndërtojmë marrëdhënie të sinqerta miqësore, siç presin njerëzit nga të dy anët e kufive. Ndërveprimet që pret Bulgaria nga Maqedonia e Veriut është respektimi i pakicës bulgare, kulturës dhe trashëgimisë bulgare në Maqedoninë e Veriut. Çelësi për fillimin e bisedimeve është në respektimin e të drejtave të bulgarëve në Maqedoninë e Veriut, çrënjosjen e gjuhës së urrejtjes, ndalimin e përpjekjeve për shkatrimin sistematik të trashëgimisë historike kulturore bulgare. Sot në Bulgari po mbahen zgjedhjet për president, por edhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Pasi zgjedhjet e fundit parlamentare këtë verë nuk prodhuan koalicion për formimin e qeverisë të re. Ndërkohë Maqedonia e Veriut preqe në samitin e radhës të BE-s, më 15 dhjetor të marrë datë për mbajtjen e konferencës ndërqeveritare. Për këtë duhet të pajtohet edhe Bulgaria, e cila deri më tani ka bllokuar vendin për shkak të kontestit rreth identitetit, gjuhës dhe historisë.